Profesor Mustafa, mungesa e institucioneve në Kosovë, sa paraqet dëm në ekonominë e vendit? Tash mungesa e institucioneve natyrisht që paraqet shumë probleme, edhe është një problem tjetër ndërlidhur me mungesën e institucioneve, e cila ka të bëjë me një praktikë që është bërë të subjektet politike, cilat vështirë mund të ndërlidhin përgjegjësinë e tyre me situatën ekonomike, politike në vend dhe globale, edhe nuk e ndjejnë nevojën që konstituimi i institucioneve duhet të bëhet sa më shpejt në mënyrë që të adresohen të problemet cilat janë prezente. Na po shohim, domethënë, të rrjedhën e konstituimit të institucioneve. Unë personalisht mendoj se po të ishin subjektet politike ma përgjegjëse, do duhej të shkohej Kosova ka nevojë të krijojë një qeveri gjithëpërfshirëse, një dhe dyta të krijojë një ekip uniteti për të adresuar edhe problemet politike, sidomos në relacion me Serbinë edhe në relacion po ashtu me problemet ekonomike dhe sociale. Natyrisht që kjo është e vështirë në situatën ekzistuese, por historia e Kosovës shpeshherë ka treguar që edhe në kushtet kur ka pas një kundërshtim midis forcave politike, për shembull në vitin 2005-2006, gjatë negociatave në Vjenë, është kriju një ekipi unitetit, është kriju një sens i përbashkësisë ndaj nevojave emergjente të Kosovës. Natyrisht që kjo do duhet ishte, për mu, kjo është opsioni i vetëm, i arsyeshëm për një periudhë një vjeçare gjys apo deri në 2 vjeçare, mandej mund të shkohet sërish në zgjedhje dhe të shifet se si të bëhet gara zgjedhore në një mënyrë ma të qetë, mënyrë ma konstruktive, edhe në një përgjegjësi ma të madhe ndaj nevojave të qytetarëve dhe nevojave zhvillimore, por edhe nevojat politike të pozicionit ndërkombëtar të Kosovës. Profesor, i përmendet nevojat qytetare, po rrezikon një valë e re e inflacionit pas ngritjes së çmimit të energjisë elektrike. Sa i kontribon mungesa e... Në fakt, vala e re e inflacionit ka fillu, sepse çmimet në muajin e fundit krahasim me muajin e njëjtë, për një vit më parë, janë ngrit 3%, derisa paraprakisht kemi pas një inflacion 2%, tash kemi rrit 3%, ende po zbatu rritja e çmimit të energjisë. Edhe ky është një problem serioz. Mendoj se çështja e rritjes së çmimit të energjisë është një çështje që po i shqetëson qytetarët me drejt, po i shqetëson bizneset, edhe nuk është e çuditshme që bizneset fillojnë qysh ma herët të rrisin çmimet në mënyrë që të përballojnë ma lehtë kur të fillojë aplikimi i rritjes së çmimit të energjisë. Këtë drejtim, ZRE-ja po e sheh çështjen shumë teknike dhe jam i mendimit se nuk i ka analizuar në tërësi të gjitha rezervat e brendshme, gjithë faktorët që ndikojnë në rritjen e çmimit, por dhe krejt barrën e problemeve rreth energjisë, importit të energjisë, investimeve që duhet të bëj KEDSI apo KESCO, edhe efikasitetin aty në investimeve, po e bartë automatikisht dhe teknikisht e konsumatorët, cilët po shihet se e kanë të vështirë një pjesë e madhe e tyre ta përballojnë këtë çmim kaq të lartë të energjisë. Mos harrojmë se çmimi i energjisë për 40% konsumatorëve tash i afrohet mesatarës europiane. Edhe kjo në kushtet e Kosovës praktikisht është problematike. Kështu që kjo çështje po mendoj se nuk po trajtohet me seriozitetin e duhur, në mënyrë që të gjenden zgjedhjet të opinionit të informohet për gjendjen reale, ku është problemi, a ka bërë dikush audit të importeve të energjisë, çu është importuar ato energji, me çfarë çmimi, me çfarë rregullash, a ka bërë dikush audit të investimeve,
të cilat është dashur të bojnë operatorët të gjithë prej operatorit transmisionit, operatori i shpërndarjes, KEDSI edhe operatori i furnizimit, KESCO. KEDSI ka pas obligim me bë 300 milion investime në një periudhë caktuar, por na po shohim fshatrat cilat nuk mund të përdorin pajisjet. Dhe gjithë ato vende ku tensioni i rrymës nuk është adekuat, ato ju faktorohet një konsum më i madh se sa që është realisht, sepse për me përgatit një ushqim, vend një orë duhet me zgjat procesi përgatitjes 2 orë. Këto janë çështje serioze, prandaj mendoj se është dashur ndoshta të pritet një analizë më e thellë e këtyre elementeve. Si po shkon importi, çka po ndodh me importin, sa është ai çmim real i importit, a ka mundësi të kemi një import më të lirë, edhe e dyta, investimet sa kanë kontribuar, sepse investimet duhet i kontribuojnë një eficiencë më të madhe të energjisë. Profesor, produktet bazë tha se pas shëndetimit të energjisë do të shkojnë mbi 50% shtrejtim, ose rreth 50%. Së di, s'mund të flasëm me përqindje, por sigurisht që ata do të kalkulojnë sa ndikon energjia në koston e produkteve dhe shërbimeve tyne, dhe ata automatikisht e përcjellin atë situatë, ose shkojnë në humbje. Edhe të dyjat janë të dëmshme për konsumatorin, se nëse shkojnë humbje, ata duhet të lëshojnë punëtorët edhe krijojnë probleme sociale. Nëse i rritin çmimet, përsëri e paguajnë konsumatori. Këto çështje janë serioze. Ne Kosova në përgjithësi politikat ekonomike vujnë prej mungesës së evidencës kur marrin vendime. Praktikisht ne këtu s'kemi të bëjmë me mungesë të investicione, e kemi regulatorin e kemi pas qeverinë, por të dyjat janë sjellë në mënyrë komode sa i përket energjisë, pa hi në thellësitë e analizave, thellësinë e nevojshme të analizave.